Ministri I Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri ka inspektuar punën në terren për ndërprerjen e lidhjeve elektrike të jashtë ligjshme. Gjiknuri gjatë inspektimit në zonën e Vasil Shantos është shprehur se kjo reformë për stabilizimin e tregut energjetik ka rezultuar e suksesshme dhe se deri më tani janë reduktuar humbjet nga masa 55% që kanë qenë në masën 34%, duke rritur arkëtimet me 50%. Kjo operacion do të vazhdojë, nuk është thjesht më një aksion I rastit, por do të jetë një gjendje vazhdueshme, një qasje vazhdueshme që do të ketë shteti ndaj gjithë debitorëve të energjisë dhe ndaj gjithë hajdutëve të energjisë. Të kemi çmime të qëndrueshme të energjisë elektrike, ky që I suksesit është stabiliteti financiar I sektorit. Do të thotë që të gjithë njerëzit duhet paguhen, mos krijojmë më debi dhe sektori të heci me këmbët e veta. Një fillim I formalizimit të sektorit ka mbi 5000 kontrata, kërkesa për kontrata të reja. Së fundi korporata ka bler dhe sahatet e nevojshme, pra pajisjet mase të nevojshme për të filluar për të instaluar të njerëzit që u mungojnë ato. Gjiknuri duke bërë një krahasim me një vit më parë tha se arkëtimet kanë kapur shifrën e 70 milion dollarëve më shumë. Ministri I Energjisë nuk la pa përmendur edhe faktin se amnisti nuk do të ketë për të gjitha familjet dhe bizneset, të cilat kanë pagesa të prapambetura, por që do të ndihmohen për të kryer pagesën, duke ju krijuar mundësinë shtrirjes në kohë.